Jo, përshëndetje, shqipet e mia, dhe mirë se erdhët te një lojë me ngjarje të vërtet. Edhe besoj që është shumë prekëse kjo lojë, shqipe, se ka të bëjë me ngjarje të vërtet që që thash që i ka ndodhur një fëmijut, ose më i me thonë shumë fëmijëve, sepse keni me kuptu tash kur ta shihni, edhe që ndodh shumë, bro, kjo edhe një reale, edhe loja, shqipe, thirrët 911, cila është emergjenca juaj. 911 dhe me thonë policia, edhe alo policia, cila është emergjenca juaj. Kështu që loja bëhet fjalë, shqipe, për prindit abuzues, poshtrum, që këshyrin, shqipe, me bon dhunë të fëmija, me jam mbyll derë, mos me lon me dol jashtë, me rre, me i bërtit, dhe me thënë tona zezat, edhe janë shumë ngjarje vërtet, shqipe, kjo, që edhe i ndodh fëmijëve në ditën e sotit, o bro. Prindit si lojnë me dol jashtë hiq, i rrejn, i bërtasen, lyp fëmija për shembull me blit diçka në dyqan, i thot jo. Normal, s'po folin që ose s'janë kushtet, okej, okay, ja, mo kështu, për qef ti s'ja ble, thjesht s'ki qef fëmija yt për shembull me lujt me naj loja, me naj sen. Adin, edhe shumë më prek mua, adin nuk e që ato e kanë bon që të loj me një ngjarje të vërtet që. Oh my God, shife, shife se çfarë foto ka. Dhe me thonë, kjo është fëmija, edhe shifne prindi kinse. Ai në të e po, shife, që e kanë kriju një farë imazhi shumë horror, ai në të po, shife. Me demek, nuk është loj horror, shife, kjo për mu tut ju, nuk ka horror kështu, po e ka një farë kuptimi horror, shife, shumë të keq. Mu ka një herë, shife, ma shumë unë friksojnë që të loja që janë qështu, se sa me thonë 911, cila është emergjenca juaj. Kështu që po ina, shife, që fëmija të vrapu. Ha! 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 Ku më vrapu, shife, unë ma shpejt edhe ku mi në dhomë teme. Që ku e posa një flashlight. Oh my God, që ku e kam qelsin? Edhe me marrë me qels me mbyll derën, shipe. Oh my God, sa interesant. Oh, që po den me ma hap derën ata prindit e mi. Shife çfarë thot. Bastard më kanë thonë, vesh pak, bro. Oh, po dojnë me i mrena, o shipe. E, vesh pak me marrë telefonin edhe me thirr policin. 9. Ha, o polic, hap në Hi, what's your emergency? Ej, cila është emergjenca juaj? Ata janë të më godit mu. Press 1, Në që se nuk je i sigurt, po thot shtype numrin 1. 2, Në që se po dën me myt vetëm, preke dyshin, po thot. Që se janë të të sulmu, 4. Press Nishin mërë. Mistake, ke bo gabim, po thot. U kanë dosh, po thot, ndoshta. Bro, të në këtë zonë. Nashta u kanë dosh, po thot, me e këshyrë se cilin buton pe prek, ishi bune prek, ka kinë se në që se nuk një i sigurt, prek e nishin. Okej, atër besoj që duhet edhe njerë, shqipe. Oh my God, sa scary, bro. Okej, ta marrë që të karrikën, shqipe, edhe ta vendosi karrikën që tu të dera. Ha. Oh, që po dënë mi bo derës? A, nonën e majmuna, prim të kshi, ta thirri polici. Ma shpejt, vesh pak ta shoh cilën shqipen, ah, What's your emergency? Okej, vetëm pak. Press Okej, në që se të ka met në fyt buka nishin, që se në të të sulmu dyshi, dyshi. Press 3, Qfar problemi kije? Që se janë të të kërcënu, po thot jo, s'janë të më kërcënu, që se janë të të myt me rryj, po, dyshin. Oh. What? Po thot, po kush, normal që ka një herë, po thot, të rrejnë. What? Oh my God, bro. Ta lan apet këton qëtu. Okej, ta thirri apet policin, a, nonën e policëve. Dhe me thonë, du në me di, shqipe, qka me prek për me mujt me i ata. Apet thirre, po thot ti, ja? Që se s'ki shumë kohë për me më dëgju. Press 2, Cila është emergjenca juaj? Press Që se ka flakt pra ke nishin. Press Në që se jetë të sulmu dyshin, dyshin. Qfar kërcnimi kije? If you are beaten with a belt, press një, jo. If they are trying to kill you with an axe, press dyshin. Faleminderit për informacionet, lutem prit pak ma shumë. Jena gati për me kry. Pse janë të dosh me të myt, me të lëndu? Press. Në qofë se s'ki naj arsye, preke nishin. Në qofë se se ke kalu testin, dyshin. Press Në qofë se je pshur në shtrat, treshin. Në qofë se je nervozu prindit, 4. katërshin. Në qofë se ke Press. Në qofë se ke Press 7. Jo, nishi shqipe, se prindit e mi nishin. O, vesh pak, që kanë të ndodhë më jashtë? Oh! Ku kanë, oh, bro, ku kanë të dash me thy derën? Okej, ma shpejt shqipe, më duhet nishin, se nuk jem të ditë arsyen. Mos rrajn, po thot, ata nuk mujnë me të rrah, ty vesh pa arsye. What? Okej, apet shqipe, më duhet me provu. Oh my God, dhe sa keq. Okej. Ti thirri ma shpejt. Provoj edhe një herë. What's your emergency? Okej. Press 1. Nishi, jo, nuk ka flok. Press Jo, dyshin që se ki probleme me organe, 3. që se të ka jetë në fyt ushqimi, që se të sulmu katërshi. Katërshi jo bro, se jem të sulmu. Çfarë kërcënimi? Press A janë të të rrej me rryp? Jo, kjo s'ke. A, 2. a po den me të shtin për me të my, dyshin, po. 3. E që që të full në telefon për kur po den me ta marrë frymën? Se unë në Shqipe i thash, po thënë në Shqipe qysh, se unë i thash ki se është të mundzon fryma, së po fol, ata po del me ma nxon frymën. Unë e këta më thanë në telefon, e qysh për ti po fol kur jenë të ta dosh me ta nxon frymën? Dhe me thonë, a jeni tu e kuptu Shqipe, nuk është kjo, që kjo Shqipe, se ju s'pe kuptoni, nuk është që kjo që policia për një me nuk vjen të ti me të nimu kur ti i thut në policit, ej polic, shpis po del me mrej me rryp, e polici ty thot, oni se fëmin të rrijen me rryp. Ose mi thonë në policit që po del me ma nxon frymën, ai po thon qysh po ta nxojnë frymën, ti je të fol. Nuk thënë kështu një trale shqipe. Po loja e ka bon që ton se sa e vështirë është një fëmijë, një trale me ik prej prindve abuzues, dhunues, apo më kuptoni shqipe, që ton e ka lidh loja bro. Vesh ju disa që jeni të mençët e kuptoni çka po don me thon loja që apet po them, apo më kuptoni shqipe. Po që aton polici nuk po vjen se du na me ditë për një me arsyen unë. Hi. What's your emergency? Okej. Press 1. Jo, kjo floka, Press 2. kjo nuk është. Press 3. Press Është pak ta shoh deri në fund be. Press 5. Jo. Press 6. Që se po dën me myt vetin preke gjashin. Jo, unë vetin s'po do me myt, po tjetër kush po dën me myt mu, katërshi. I shohim shqipe një herë se Press 1. që se po dën me të rri me rrojp, jo kjo sa. Mos po dën me të fundos, me ta marr frymën në banjo. Press 3. Mos po dën me të dhënë në fytyrë. Mos po dën me ta nxon frymën derisa të vdesish. Press. Mos janë të të kërcënu edhe të të bërtit. Press. Mos po dën me të myt me sakic. Pi thëm shqipe po dën me myt me sakic. Po sakica. Gjashe. Faleminderit për informacion. Prit vetëm pak më shumë, jena gati për me kry. U. Prit. Oh, Press 1. oh. Press 2. Vënë karrikën më shpejt se po dën me i. Press Ah. 4. Press 5. If there is no reason for if you like press if you have faith that if you call your father but if you have lost that temper and just have to be never press Josh. E, pi thëm shqipe që to gjashin, se prindit e mi janë nervozu shumë, edhe unë jem kanë afër tyne, e për qaton tash po dojnë të unë me hek nervozën. Që kjo duhet më konë, bro. Se unë i thash shqipe kinë se nuk pe di arsyen. Pi thëm gjashin. Ha. Në që se 1. Ah, që, apo që? Në që se je po thot me një vend të sigurt preke nishin. Po, jam në vend sigurt, kom i në dhomë. Mbyllet derën po thot me një leq në që se ki aty. A mujte me bloku derën po thot? Po, Press 2. po. Okej, ma shpejt përgjigj me qëtu në pyetjeve. Për ndryshe na duna me ta bloku numrin tën. O, vesh pak se po dojnë me i mrena. O, nunën e. Okej, ma shpejt. Press 1. Që se dikush po thot ti e dën, ka me pagu për këto. Që se kimi shit lodrat e tua, që se prindit e tu kanë me pagu e për qato, ose në që se i ki parat e tua, 5. ose në që se ki me dhonë telefonin si lloj pagese. Press Në që se je tu e dërgu të vërtetën edhe ka me pagu e shteti për këto. Po, shteti ka me pagu për këto. O, bro, po dojnë me i. 1. Press E, Qonë ky flashlight e mërë? Press 4. If it's bastard. 5. Qka ka thonë mërë nonën? 6. Nishi? Cili është insulti ma i mirë që? 1. Press Ah, që shën të mbërtit këta mas shumë ti mu Këta janë të më thonë bastard shqipe, katërshi. A, i janë do këtë, i janë mrena. Press 6. Ai, bro, sa shtirë. Ata po thot kanë një mrena edhe të kanë po ty me telefon dur. Edhe po thot kanë rri me rryp shumë sa nina. Edhe, po, bro. Okej, edhe njerë ta provoj. Qa ka më këtu në qonë? Oh, që qa pos në? Oh, që farksi. Electric on campus susmi. Oh, shife, shipe, qa pos na. Në, okej, me qëton ka me përdur pastaj, shipe. Oh, që qa pos na dhe sen e tjera, oh, bro. Qa më ky? Oh, vetëm pak shipe se që dhomi. Oh my God, okej. A tooth fairy, okej. Vetëm pak. Me lonë që qëton. Vesh pak, qysh m'ja bo mërë? Ah, me aton, vesh pak. Ah, që? Ah, mirë është. Okej. Mirë është, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Do këtë. 5. What's your emergency? Ma shpejt, ma shpejt. Press 1. Duhet me kqyrë që po më rrejnë. Jo, kjo s'është. Press Jo, treshi s'është. Press Katërshi s'është, pesshi. Press Okej, pesshi, ma shpejt. Ah, qysh ki me bo pagesën për polic, po thot. Në që se prindit e tu kanë me pagu, në që se tu e të tregu të vërtetën edhe shteti ka me pagu, dyshi, shteti ka me pagu. Tërgaje emrin e kafshës tone. 1. Jo se thirrët little fucker. Bro, ku pe di mërë unë emri qene, qaj të fol? Press 4. Press 5. Bro, ku pe di unë që thirrët qeni, emri qenit tonë? Press 7. Nishi? Ku pe vesh pak, mërë se thujën derën, mërë familja, mërë muta, mërë. Press 3. A, nonën e nonës. 4. Press 5. Press 6. Ah, Press 7. pathetic loser. Ku pe di mërë që she ka, mërë nonën. Daisy? Mos po shkruan mërë diku që tu emri qenit. Vesh pak. Press 1. Press Bro. Oh, e thojën ja kajtë nonën. Press 4. Press 5. Press 6. Ah, më sa. 7. I des Chubby, help us, help us. Ah, Chubby, që. Chubby e ka emrin, ko Chubby? Se s'pas ka mërë Chubby, mërë nonën. Oh, më shpak. Ky është shkon ky? Ah, Fleja, që, Fleja, gjashi. Duna numri i pasaportës, po thot. Shkuje numrin e pasaportës. U ta kosha pasaportën. Sa e ka mërë numrin e pasaportës? 11289. 11 11289. A ke dokumentu edhe naj evidencë për? Ah, kuko, sa të poshtër, o, bro, ik marrë nonën. Ma shpejt, marrë. Ka, vlo. Okej. A ke asi naj evidencë? Jo. Lutëm gjej një kamerë edhe një dokument. Oh, një kamerë edhe një që kamera? Ah! Oh, që që kam i kanë bo brylit. Që dyshin. Tërgaj se që shdo këtë aj që ka po të sulmon. Që se është të sulmon një person. Press 2. Ah, tërgaj pi kuj po sulmohesh, pi persona që të ka pru në këtë botë ose në Press 4. Që se tu sulmu pi prindve. Po, treshi, pi prindve. Qa bo mërë? Po du të me bo mërë? Me marr frym? O, po du të me marr frym, o bro. Oh, po du ka me marr frym. Ah, kinë se me marr frym. Dhe jam shumë keq, shqipe. What the flip? Okej, po du kam me shtyp, shqipe, kada kada këto. Bro, ama ajni to i kuptu, shqipe, tash sepse policia nuk po vjen me njerë të une. Se po dën me thonë, shqipe, për qëton se një trole sun mundesh me ik edhe i thirr policët edhe nuk të vinë ata. Dhe me thonë, kush është të sulmu ty? Po veç sa ju tregova mër, që se ki një sulm zemër, 2. Press 3. Press 4. Press Jo, pi vetas jo. Pi treshit. Qfar kërcnimi? Aaaa. 1. Që se. Press. Aaaa, vlla. Press. Treshi mër. Jena gati, po këta i jenë mër mo mrena. 800 800 05. Edhe njëherë. Okej. Thuje qëtë numrin, po thot që po ta them na. 885, 885. Ah, u verifikove. Informacioni është tu verifiku, po thot rri në telefonat. Rri në telefonat? A jeni më në vete ju? Ku e kanë quat muzikën? Ku për mua ma shpejt se s'ka mo çka me vendos në nderë. Ku. E, s'mër mo. Që se po të vynë ndihma nishi. Që se të vynë urgjent ndihma dyshi. Dyshi mër urgjent? Që jena të ardhë shumë shpejt atje të ti, rri gati, po thot. Ndihma është të ardhë të ti, është të ardhë makina, okej. Që është të ardhë makina, shifni këtu nalë policia. Ma shpejt, se po vinë prindet, po dajnë me mre. Oh, ma shpejt. Ma shpejt. Ma shpejt. Ma shpejt. Që u nalë mër policia aty me një ven, es mër, ja nalë me pi kafe? Bro, ju ka prish makina policit, që tash një polic tjetër o të ardhë. Oh, what the f... Ma shpejt, mër mo. Ku t'ju prishet edhe këti makina tash? Oj, u myt, ah, më rrënjën. Salvation. Ti po thot ke net në telefonat edhe kanë me të shpëtu së shpejti. Tash po thot stacioni yti i radhës është te jetimorja. Prind sikur ata po thot as nuk e meritojnë me rrit një fëmi. Ama pe vrejnë shqip, ajo thash bro se është ngjarje e vërtetë. Do me thonë, si një reale shqip, a din dën për shembull ti bashkë kur të të vinë ndihma që atëherë, son vjen kërkush me të nimu, që kjo u konë pse policia shumë pyetje më ka bo mu. Se bashkë që atëherë që të vinë ndihma për shembull, sikur në qëtë rast, prindit rejna të bëjnë najsen. Ka njëherë shqipet e mija e keqja, apo dhuna nuk të vjen prej hasmit, po të vjen prej tonit. Ka njëherë. Me thonë bashkë që aton që e dën qaj, mundet të din me të bo najsen. Kështu që pas ka dhe përfundime tjera, po nuk e di se qysh janë. Një lojë shumë jo horror shqipe në atë aspektin që ka pas jumpscare, po horror për realitetin. Se vetë loja shqipe ka shkruaj që është ngjarje e vërtetë, dhe më thonë based on real events. Kështu që shqipe të mia kjo ka qenë loja, një lojë e mirë kështu me një kuptim shumë të mirë. Që çka po na shkruan loja tash? Që se që ky rast po thot tu ka duk i njëjtë sikur ty çka të ka ndodh, ngëm se çka po të them. Nuk është kjo normale, edhe nuk është faji yt. Oh, mos e ka shkujt personi që ka më duket e ka bo që të luj që ati që i ka ndodh. Unë po thot e kum kalu që të farseni. Për një kohë të gjatë, unë e kum mendu se çdo familje është qështu. Abuzive. Mirë po unë jam konë gabim. As një fëmi, as një person nuk e meriton abuzimin, dhunën. As ti ju. Kjo se është naj rrugë për ndim, shka të dikush që i beson, naj mësus, naj shok, ose naj kanë t'afërm. Mos prit po thot deri sa të duket e pamundshme mo. Për shembull, a di një me një pozitë që s'un mundesh mas jashtë me dal. Sepse siguria jote dhe ndjenjat e tua vlejnë. Kjo se s'është naj opcion, tash naj shans prit. Shko diku fsheft, të sigur deri sa të mundesh. Se ka jetë pas kësaj, mundet më bo diçka mirë edhe mundet më kone jotja. Ti. Ki vlerë, ti vlerësohesh, dhe me thonë, ti, po, ti e meriton diçka më të mirë, ki kujdes, a din të Zoti. Bro, shumë një lojë interesant, shqipe, i pas ka ndodhë që ti personit, që e ka tregu që të rastin, bro, sa gjëna, po valla. Gjëna, shqipet e mija, amo që ke firma pi bojnë ke shumë lojat e mira, shqipe, pi bojnë ke kitë me që si sena, a pëshe. Edhe që ke po duket interesante, shifne, që kjo. Jo se po doni, shqipe, më tregoni koment apo keni qef me vazhdu edhe që tjetën, se që ke po duket ndoshta ngjarje vërtet, diçka kështu. Kështu që kjo ka qenë, shqipe, like, comment, subscribe, ju du shumë, ju rujt Zoti, edhe bye bye.